çfarë ndodh kur në jetën e dikujt krijohet një vend bosh? Një çift i cili bashkëtonte prej 20 vjetësh pa pritur ndryshon rutinën e tyre. Një tret futet në mes. Është kjo një ngjarje vërtet apo është një përfiturim i anës? Do ta zbulojmë së bashku në romanin Histori shpirtësh me përkthyesen Irena Nasi. Irena, mirë se erdhi edhe një herë në vitrinën e librit. Mirë se u gjeta. Duket që je shumë e dashuruar me letërsinë austriake. Ne pak e njohim. Pse e ka qenë pas kësaj? Edhe Laura Freudenthaler vjen për herë të parë në Shqip. Është një autore në moshë të re, datë lindja 1984, por ndaj së cilës pritshmërit janë shumë të larta. Me librin për cilin do flasim, në vitin 2019, ajo u nderuar dhe me çmimin evropian të letërsisë. Stili që karakterizon autoren është një stil mjaft i veçantë, ajo që në fillim ka një stil të vetin, le të themi një stil kokfort që i ka përcen ato kufit e letërsisë klasike dhe të asaj bashkohore, duke mos u fokusuar vetëm te elementet historik apo biografik, por është një autore me një fantazi shumë të madhe. Duket në fakt që kjo lloj letërsie, letërsia austriake por dhe gjermane në tërësi është letërsi me një fabul të komplikuar gjithmonë. Jam gabim apo jo? Edhe Freudenthaler e provon atë që letërsia e autorëve gjermanisht folës është një letërsi avantgardiste dhe këto e konstatojmë edhe te fabula e romanit, e cila nuk qëndron në fabulën klasike. Si përfundim, Ana, por përjeton të vërtet rastin e burrit? Kjo është dhe veçantësia e stilit të autorës, e cila e ngërten lexuesin dhe deri në faqen e fundit, dhe në këto fragmente ndërthuren perspektiva të ndryshme kohore dhe deri në faqen e fundit i lihet vend perceptimit dhe fantazisë së lexuesit që ta vendos ai nëse kjo afer dhe lidhje fshet ka qenë vërtet apo jo. Ky është një libër i mirë gjithsesi dhe kishte shumë nga stili kafkian. Po, ky është një libër i mirë ose mjaft i mirë, të cilin unë do ta rekomandoja për pushime edhe jo, edhe për te i verës, sepse nuk është një libër voluminos, ka vetëm diku te rreth 170 faqe, mund ta lexosh ose për shkak të atij padurimi se nëse ekziston apo jo kjo lidhje si përfundon. Mendoj që secili nga ne ky libër do ta fuste në mendime se ku çon mungesa e komunikimit ndërmjet dy personave dhe në rastin konkret në çift. Mbi të gjitha është një libër bashkohor kontemporan e një brezi që e përjeton të gjithë. Absolutisht po. Faleminderit Irena Nasi për këtë libër. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Tegu i Kripës është konsideruar si romani më frymëzues i vitit. Një rëfenjë triumfi i shpresës mbi dëshpërimin, i dashurisë mbi gjithçka, shkruan Sunday Times. Do të flasim për këtë roman në vitrinën e librit me përkthyesin e tij Rushdi Totaj. Mirëserdhe zoti Totaj. Faleminderit. Atëherë, cila është fabula e këtij romani? Pse është frymëzuar autori? Ky roman në radhë parë një është një ngjarje reale. Ngjarje e përjetuar nga vetë autorja dhe nuk është, si thuash, një trillim. Është larg zhanrit të biografisë, për arsye se ngjarja zhvillohet brenda një viti. Do të flasim pak për shkrimtarin? Shkrimtarja është Raynor Wynne, është shkrimtare angleze, por që kanë jetuar në Wales. Vetë shkrimtarja dhe i shoqi i saj janë dy personazhet kryesorë. Ky sqaruat që ishte një libër autobiografik. Shkrimtarin. Cila është ngjarja? Pse ajo frymëzua të shkruaj këtë libër? Ajo nuk u nis për të shkruar libër, ç'është e vërteta, por gjatë udhëtimit të saj dhe bashkë me të shoqin rreth që ishte një udhëtim që zgjati është 1000 km udhëtim përgjatë bregut bregetar të Cornwallit. Marshkast ngacmoi pak. Ata kishin një dramë, po përjetonin një dramë. Ne duam dramën të na sqarosh ke lexuesi. Atëherë, drama e tyre është kjo. Në moshën 30 vjeçare të dy, burre e grua, Raynor Wynne dhe i shoqi Mothi, blen një fermë.
gjen një fem shumë të rënuar dhe aty vendosin që të jetojnë. Hynë bën një investim të gabuar, një shoku i vet shumë i ngushtë i fëminisë i të shoqit të autores, i ftoi për një investim. Një ditë për ditë shoku i hodhi në gjyq. Dile këtu fillon edhe zanafilla edhe librit edhe e gjithë ngjarjes. Atëherë mos ta tregojmë gjithë librin dhe dramën e tij, le të ja lëmë lexuesit ta zbulojë. Unë falenderoj për këtë roman të bukur që i ke dhuruar lexuesit shqiptar në këtë stinë vere. Faleminderit juve. Të dy romanet tona që ne sugjeruam sot nderuar teleshikues, i gjeni në aplikacionin ton Panair Shopping. Mjafton të klikoni aty me titujt e romaneve, emrin e autorëve, porositeni futeni në shpor dhe romanet do ju vinë më njëherë atje ku ju ndodheni.